Dasma Shqiptare 2017 prezanton. Mirëmbrëma, jam një vajzë 30 vjeçe. Në familjen tonë jemi vetëm 2 vajza, unë dhe motra ime e vogël, që tani është 25 vjeçe. Të them të vërtetën, e kam pranuar gjithmonë me plot gojë që motra ime është shumë më e bukur se unë. Ajo ka qenë gjithmonë me shkathet, me e hedhur dhe binte në sy kudo që shkonte, e ndërsa unë isha natyrë me e tërhequr, isha më e fokusuar tek librat dhe tek puna. Kjo gjë nuk me kishte sjell kur asnjë problem me te. Ishim shumë të lidhura, derisa në mes hyri njeriu që sot është burri i saj. Ai është në moshën time, është 30 vjeç, e unë dhe ai jemi njohur shumë kohë përpara se motra ime ta takonte atë. Unë e kisha në klasë gjatë viteve të studimeve për ekonomik. Për 3 vite me radhë, unë kisha një simpati të madhe për te. E shihja çdo ditë, ulesha shpesh afër tij, i jepja dhe shënimet e mia, por ai asnjëherë nuk e kaloi kufirin e shoqërisë. Për te, unë isha thjesht shoqja e klasës që ndihmonte me provimet dhe asgjë më tepër. Nuk ma vari asnjëherë në atë drejtim, e motra ime e dinte shumë mirë këtë gjë. I kisha folur me orë të tëra për atë djalin kur kthehesha nga fakulteti. Ajo me dëgjonte dhe e dinte fiks se cili ishte. Por kur kaluan vitet dhe ajo e kuptoi që ai nuk kishte asnjë interesim për mua, gjërat ndryshuan. U takuan rastësisht në një fest ku kisha shkuar bashkë me motrën, e ajo filloi t'i vardisej atij djalit. Biseda ju kishte ecur mjaft mirë të dyve, e shumë shpejt e pash që u lidhen bashk. E gjërat mes tyre ecën me një shpejtësi që as vet nuk e kuptova. Shumë pak kohë më vonë vendosen të martoheshin, e kjo gjë me lëndoi shumë në fillim. Përpiva inadin dhe mërzin, mbajta qëndrimin tim si motra madha dhe bëra sikur çdo gjë ishte në rregull. Nuk kisha çfarë të bëja tjetër. Nuk mund t'i prisha martesën motrës sime të vetme për një ndjenjë të vjetër që ai as nuk e kishte ditur. Ata u martuan, bën një dasëm të madhe, e unë isha aty duke i uruar. Por e vërteta ishte se edhe pas martesës së tyre, unë prap se prap nuk mund ta hiqja atë pëlqimin që kisha pasur dikur për atë djalë. E po tashmë e kisha burrin e motrës. E shihja shumë shpesh. Vinin për darkë tek shtëpia jonë, ose shkonim ne tek ata. E ditë pas dite, e kapja veten, duke i hedhur shikime, kur nuk e kishin mendjen të tjerët. Unë s'mund t'i ulja syt nga ai. Nga njëherë, kur qellonte të ishim vetëm në kuzhinë, ose në obor, i bëja ndonjë kompliment. E një ditë, motra po rregullonte diçka tek dhoma e gjumit, ndërsa unë po pija një gotë ujë në kuzhinë, e ai ishte i mbështetur tek banaku. Po si nuk ndryshove fare, i thash atij. Mbete, po kaq i bukur si gjithmonë. Ai qeshi e tundi kokën duke me thënë: "Mos ma bëj qefin", me thaj. "Ti ke qenë e bukura a klasës, e jo unë." "Po të isha unë e bukur, do të ishim bashkë sot", ju përgjigja unë, po u menduar 2 herë. "Por ti nuk mi hodhe syt asnjëherë",
kur ishim në klas, i thash atij. E ai u step. Unë se kam vënë re kur pëlqimin tënd për mua, më thaj. Kurse unë kam shumë për të folur me ty, ja ktheva, por tani nuk mundemi. Ndoshta, ndonjëherë, kur të mbesim vetem, i thash unë. Në atë moment dëgjova hapat e motrës dhe e lash biseden aty në mes. Ndërsa javën e kaluar, dolëm të tre bashk në një qendër tregtare. Motra naftoi, donte të blinte ajo disa rroba të reja për një udhëtim dhe më mori edhe mua për t'i dhënë mendime. U futëm në një dyqan të madh. Ajo shikonte disa fustane në anën tjetër të qytetit. Unë mora 2 palë xhinse për vete dhe u futa në dhomën e provës. Kur dola për të parë veten në pasqyrën e madhe, ai ishte ulur aty tek një koltok i vogël, duke pritur gruan e vet, pra motrën time. Unë e pash nga pasqyra. Motra akoma ishte larg, ishte duke folur me një shitse. Si të duken? E pyeta burrin e motrës. Ai me pa dhe foli me një zë pak më të ulët që të mos dëgjohej nga njerëzit e tjerë në dyqan e sidomos nga motra ime. Të rinë shumë mirë, më thaj. Patjetër që duhet t'i marrësh, sepse të rinë pas trupit dhe t'i ekspozojnë format dhe ma bëri me sy. Fjalët e tij më dhanë një kënaqësi që se përshkruaja dot. Unë kafshova buzën e poshtme dhe qesha lehtë me vete, duke e shikuar atë, por pa i folur, vetëm duke e parë e duke kafshuar buzën, e pastaj u futa shpejt në kabinë. Fjalët e tij më mbeten në mendje prap se prap. E rasti e solli që të takoheshim vetëm dje pas dite, ku unë po pija kafen në një lokal larg qendrës, ku zakonisht shkoj kur dua pak qetësi pas pune. Tek sapuria aty, dera u hap e ai hyri brenda. Me pa, u ofrua dhe ul në tavolinën time. Kishte ardhur me të vërtetë rastësisht, sepse unë si kam bërë zë, e asaj si a kishte iden që unë isha aty. E kisha të vështirë t'i dilja në temë. E filluam biseden me disa gjëra të përditshme. Pastaj nuk dija çfarë të flisja, e u bë edhe një heshtje aty. Më thuaj, thaj, çfarë duhet të më thoja atë ditë tek shtëpia. E pash dhe e dija që ky lokal nuk ishte vendi i duhur. Jo, i thash, s'mund të flas këtu atë se çfarë kam për të thënë. Por a je me makinë, e pyeta. Po, me makinë jam, ma ktheu ai. Edhe unë i thash jam me makinë. Eja shkojmë tek parku lart, secili me makinën e vet, që të mos dyshoj e mos të na vërë re njëri. Ai pranoi planin tim. Paguam kafen dhe dolëm. Hipa në makinën time dhe mora rrugën për tek parku që ndodhej në fund të qytetit. Aty ka një parking të madh që pas ditëve zakonisht është i zbrazët. Ai erdhi pas meje me makinën e tij e unë gjeta një vend pak më të menjanuar poshtë disa pemëve dhe parkova makinën. Ai ndali makinën e tij rreth 20 metra larg. Kur e fika makinën, mora telefonin dhe i shkruva një mesazh të shkurtër. I thash, eja në makinën time. Pas ja nisa mesazhin, dola nga dera e parë, e kalova tek sedilet e pasme të makinës sime. Atje ndihesha më rehat për të folur. Pas pak sekondash, ai doli nga makina e tij, erdhi drejt nesh, hapi derën e pasme dhe u fut brenda. Makina ime i ka xhamat tërësisht të errët, e aty mbrapa ishim plotësisht të izoluar. E unë fillova biseden me njëherë, e fillova t'i tregoja
se sa shumë e kisha pëlqyer dikur që në vitin e parë të fakultetit. I fola për kohën kur e prisja jashtë sallave vetëm për ta përshëndetur e për mënyrën se si ndihesha kur motra ime vendosi të lidhej me te e për faktin që asnjëherë nuk kisha arritur ta hiqja nga mendja. Zbraza gjithçka që kisha mbajtur të fshehur për vitet e tëra. Fola për disa minuta pa ndalim e ai thjesht më dëgjonte. Kur unë mora frym për të thënë diçka tjetër, ai foli. Ndal, tha, mos fol më tani. Tani s'kan me kuptim fjalet. E u drejtua drejt meje, e filloi të më puthte buzët. Unë mezi s'kisha pritur që shumë vite atë puthjen e tij. U shkriva gjitha, e fillova ta puthja dhun atë. U puthëm aty mbrapa në sedilje për disa minuta në qetësitë e plot. E pas kësaj, unë i vendosa duart te karriget e para, e mbahesha aty dhe vazhduam që të putheshim përsëri. E puthja tek buzët, tek faqja. Nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjini videon like, a nëse nuk doni abonohuni ose bëjini subscribe.